Mirëmëngjes gjithëve. Më vjen jashtëzakonisht mirë që më në fund Lalieri e mbajti fjalën. Na e kishte dhënë fjalën prej shumë kohësh, por u desh që të bëj një punë e madhe, një punë shumë e ngatruar me plot gjëra që dalin përpara pa pritur edhe kur s'kan lidhje. Dhe ja ku jemi sot në këtë zoopark të Tiranës, një hapësirë fantastike, një mjedis i rilindur tërësisht, i pakrahasueshëm në asgjë me çfarë ishte më parë, edhe në ditët e veta më të mira më parë, jo më pastaj në periudhën e ditëve të zymta, një kopë zoologjik me hapësira fantastike për kafshët e mbledhura këtu, por me hapësira fantastike edhe për fëmijët, edhe për prindrit, edhe për gjyshet, edhe gjyshit. Përveç se një hapësirë me plot atraksione dhe me plot mundësi arktimi, kjo është një hapësirë mësimi, një hapësirë edukimi me botën e kafshëve, një hapësirë për të njohur nga afër shumë gjëra të cilat janë këtu të mbledhura bashkë, ndërkohë që në për libra duhen kërkuar në shumë libra, dhe me mësuse, me mësus, me edukator, me kujdestar, të cilët janë në dispozicion të fëmijëve, por edhe me një strukturë që është në dispozicion të shkollave, për të pasur një marrëdhënie të organizuar me kopshtin zoologjik të Tiranës. Është realisht një ditë fantastike për fëmijët e Tiranës, por edhe për fëmijët e qytetëve të tjera, për hir të vërtetës, sepse edhe në vendet e tjera që janë vende me shumë më tepër tradita dhe me një zhvillim shumë më të hershëm se sa hyni, kopshtet zoologjike nuk janë në çdo qytet. Janë të përqendruar në pika të ndryshme të vendit dhe fëmijët i vizitojnë duke edhe udhëtuar për një ditë të veçantë. Kështu ne do të organizojmë së bashku me Ministrinë e Arsimit dhe me Ministrën e Shtetit për fëmijët dhe për rinin edhe ekskursione nga shkolla të tjera të vendit për të ardhur dhe për të kaluar një gjysmë dite të bukur në këtë kopsh zoologjik. Nuk dua të zgjatem më shumë dhe t'ju mbaj më shumë këtu. Dua vetëm të falenderoj nga zemra të gjithë ata që punuan për t'i arritur ditës së hapjes së dyerve të Zoopark Tiranës. Dhe në fakt është puna e shumë njerëzve që nga projektuesit e pastaj me radhë tek të gjithë hallkat e një zinxhiri të gjatë që garanton jo vetëm hapjen, por garanton edhe mirë funksionimin e kësaj strukture. Më vjen jashtëzakonisht mirë që njësoj stadiumi, edhe kjo strukturë është mu në zemër të kryeqytetit, pra është një botë tjetër e afërt me botën e përditshme të banimit dhe të aktivitetet e tjera, gjë që u aletëson shumë prindërve rrugën për të ardhur deri këtu dhe mundësin për të ardhur deri këtu, por gjë që e bën edhe shumë më të bukur, edhe shumë më uh,
shëndetshëm, do thosha, kontaktin mes jetës së përditshme urbane dhe kësa jetë e këtu, që është një jetë shumë e veçantë, dhe aktivitetet kësa jetë e këtu, që janë aktivitetet krejtë të ndryshme nga ato të jetës përditshme urbane. Shumë faleminderit gjithëve dhe takzojnë të gjithë fëmijët, prindrit, gjyshe dhe gjyshrit të kopës të rizë rëgjik të kryqytetit.